Raksha në itihasi, dhe vendë më gjyë të raksha në bolës dhimënave. Me varat, Sri Lanka Insurance Vetin. Rumbi Alpiliene, hajaj dashëm ata, e satu në bedagën. U batën, Sri Lanka Insurance Happiness Carnival. Se me kiri angë. Poli tante targë, be the magic. E vitë rakde, e në hemotë me tagi. Mesial nomine Junitasi Vinda Kolombo Bihar Mahadevi Udyanedi.